Përshëndetje miq, besoj se ja vlen ende të bëjmë për ngjarjet që ndodhin në Izrael, në rrugën e Gazës, është deri tashi ofensiva e ushtrisë izraelite, më tepër me aviacion, ende nuk është futur këmbësoria, pasi të gjithë generalet janë skeptik për sa i përket luftës urbane, sidomos kur aty në mes ka civile, dhe ndërkohë do flasim edhe për Shqipërinë, për ndikimin që ka në Shqipëri kjo, për problematikën që i sjell Kosovës, për ndryshimin e kuadrit, le të themi, geostrategjik të rajonit ton, ku bën pjesë përveç Shqipërisë dhe Kosova dhe bashkëdhëtarët tanë në shtetet e tjera. Për të folur sot, kam këtu ekspertin e sigurisë, zotin Arben Çuko. Ben, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëserdhe. Kam gjithashtu edhe kolegun tim, Ben Andoni. Ben, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Knaqësi që të kam. Atëherë, Ben, po e filloj nga ty, ish ushtarak, është ndër makthet më të mëdhajat e një oficeri, është të fut trupat toksore në luftë urbane, apo jo, dhe Izraeli, po matet, por rezultat nuk mund të kesh pa i futur këta. Si e shikon ti, bëhet fjalë që Hamasi përdorë dhe mburojat njerëzore. Ndërkohë, lufta urbane në një qytet të superpopulluar si Gaza, ku janë 2 milione gjysmë banorë në një hapësirë, sa të themi sa këtu në Vore në Fushkruj, dhe më thënë, një qytet i superpopulluar. Ka për që një banjo gjaku? Apo do ndalohet Izraeli deri te bombardimet ajrore? Nga dispozitivi, pak në ato që japin në mediat, nga dispozitivi i forcave që po afron Izraeli. 180.000 ka deri tani në rrugën e Gazës, ka rreshtuar. Ka thirrë edhe 300.000 rezervist. Patjetër. Nga sa kanë dhënë mediat, dispozitivi i forcave të këmbësorisë, i trupet tankiste, i artilerisë, i forcave të blinduara, edhe nga mënyra se si po bombardon me aviacion pjesë të rripit Gazës, atë pjesën më të populluar urbane, unë, edhe sidomos nga deklaratat, qoftë të Netanyahut, po Ministri i Mbrojtjes ka qenë shumë i egrë. Shumë i egrë, sepse madje u shqetësua dhe OKB-ja, sepse të tha veprime kafshore, këta kafsh, ajo është një lloj gjuhe që askujt nuk i pëlqeu, sidomos perëndimi nuk i pëlqen kjo lloj gjuhe, sepse para përgatit këtë ndërhyrje në një qendër të banuar, është e thatë miri, është mangëthi i ushtarakëve, është mangëthi i generalit, të fusë ushtarët e ti në i luftë urbane. Por, deklaratat e tyre që thotë do t'i japim fund një herë për gjithmonë Hamasit, kam përshtypjen bashkë edhe me afrimin e trupave, me mobilizimin e 300.000 rezervistëve, kam përshtypjen që ata do futen me ushtrim toksore, me goditje të bashk qëndrore, edhe nga deti, tashme, sepse detin e kontrollojnë ata, do të futen me goditje bashk qëndrore për ta mund të themi krehje, se kreja ka i natyrë të një operacioni ndoshta antiterrorist. Bonifikim është më... Rafshim, kështu si që kanë bërë këto 3 ditë, nuk mund do të kë të përparosh në ato ambient pa i rafshuar të gjitha godinat. Duhet dini që nga na ushtarake, koncepti fortifikimit, një qytet futet në konceptin e qendrës të për të fortifikuar, sepse në vetë vete godina është qendrë e fortifikuar. Madje unë kam parasysh luftën në Mariupoli, thoshte që gërmava është akoma më e rrezikshme se sa është akoma më e keq. Sepse s'le të futet as mjetet e blinduara. As mjetet e blinduara. Këtu është gjithë çështja e tyre, ta zgjesojnë
fillimisht të shkatrojnë godinat dhe të fusin ushtarët, apo ti marrin godinat një nga një, që do të thotë të rafshosh dhe të shkosh, të rafshosh dhe të shkosh. E përdorën gjermanët Stalingrad, e përdorën rusët në Berlin. Me gjitha të Kosovët ishin shumë të mëdha, me gjitha nuk merej parasysh numri civilve që mund të mbesnin brënda. Kam përshtypjen që dhe këtu, me këto shenjat e këtyre tre gatitëve të para, izraelitët nuk do pyesin për numrin e civilëve. Nuk do pyesin, do ta shikojnë. Ndërkohë një general thoshte që futja ata izraelitët kanë tankun më të mirë ndër më të mirë në botë, Merkava, apo thoshte. Do ngelet aty. Nuk bën punë. Do ngelet aty. Përkundrazi mund të jetë një kurth për tankistët të futja në qendra turkane. Nuk bën punë Merkava, vetëm këmsëria. E vetja metodë që të ruash trupat e tua nga zjarri armik. Sa të mund është i ruaj, se po, lufta atë në tonë, mish. Është ta marrësh qytetin, këtë qendër të banuar me shumë forca, me tre skalione, pra një skalion lufton, dy të tjerë pushojnë, çdo 4 orë, çdo 6 orë, dhe duke rafshuar, pra duke marrë, duke siguruar trupat, majtas, djathas, dhe duke ecur në mënyrë të nga dalë. Siç ecen një sër autokombajnash në një gruri. Në fakt, izraelitët kishin përdoru shprehen tekstualisht që thua ti, do ta asfaltojmë. Kjo pastaj, ata nuk llogarisin banorët 2 milionë gjysë, nuk po i llogarisin fare, po i trajtojnë të gjithë si terrorist. Si objektiv. Në fakt, moralisht e fituan luftën, e kanë fituar luftën izraelitët, jo ata. Këtyre të Hamasit, unë deri para se të bënin këtë lloj masakre në popullsin civile të Izraelit, unë mund të arpranoja dhe të quheshin luftarë të lirisë. Në momentin që këta, përveç objektivave ushtarake izraelite, ato pikat e kontrollit në kufi që i goditën. Në fakt do kishin shkaktuar të njëjtin panik, por ana morale do ishte më e mirë sikur në mos mbështetjen heshtjen e perëndimit. Po do kishin heshtjen e perëndimit duke goditur vetëm ushtarakët dhe policinë. Tashmë ata e kanë humbur luftën propagandistike. Luftën propagandistike, moralin, ata kanë humbur kauzën. Moralin në këtë rast është në krahun e Izraelit. Se si do veproj ushtria izraelite në teren, do të përcaktohet dhe e ardhmja e afërt e ndëhyrjes ose jo të perëndimit. Okay. Se nuk, si do me qenë perëndimi, nuk mundet, do të besoj unë ta ka përcej azisimin e 2 milion njerëzve. Shiko, e dish ka ndodhë dhe unë për këtë duhet të pyes një Ben Andonin. Ben, ndërko, Egjypti dje ka mbyllur doganat, rrukalimet, pik kalimet kufitare. Në një farë mënyre, kjo është, e ka ngecur gjithë popullsinë civile në Gaza, duke bërë që të vështirësoj ofensivën e Izraelit, të rrisi çmimin e vetë në sytë e Shtetet Bashkuara, se këta harasin do t'ja kërkojnë Amerikanëve, do t'ja kërkojnë Izraelit. Po. Izraelitët nuk para paguajnë në këto llogari. Dhe a kemi një situatë dramatike humanitare e cila mund të agravohet me sulmin toksor? Dhe a mund të kthej kjo të drejtën e Izraelit në një të drejtë palestinezëve? Situata është e komplikuar. Beni bëri me shumë të drejtë paraqitje në aspektin ushtarak. Vetëm unë duhet të kujtoj e diçka që mbas luftës së Jom Kipurit, mbas luftës së fundit, megjithëse janë rreshtohen katër luftër arabo-izraelite, mbas luftës së fundit të vitit 2021, forcat të themi paramilitare, sepse forca paramilitare janë, nuk mund të quhen forca ushtarake. Nuk janë forca ushtarake, të rregullta, s'ka një shtet. Thjesht janë forcuar dhe kanë përsosur karakterin e ke lafin për Hezbollahun, Libanin dhe Hamasin.
Po. Dhe ky është tani besoj pikpyetja më e madhe, nëse son besoj strategët që e kanë strateg duhet të quhen ata që e kanë parashikuar këtë, duhet të kenë parashikuar dhe hapat e mëtejshme. Por gjë që duhet ndaje me ju është diçka që është e vërtet që Hamas si ka bërë një sulm ndaj njerëzve të pafajshëm, të paimagjinueshëm dhe ka marrë mbi vete prap një sulm ndaj pafajshëm palestinez pa aq të egër dhe ndoshta edhe më të egër. Por ndërkohë historia po na tregon që po na sjell ndërmend ato që Brzezinski ka thënë 100 vitet 90, që ky rajon ai parshikonte një drejtkëndësh që vinte nga Arabia Saudite dhe zbriste në Egjipt, nuk do të gjej qetësi për shkak sepse regjimet atje, megjithëse një pjesë tentojnë të jenë perëndimore, janë autokratike dhe nuk mësohen dot me demokracinë. Dhe sa më shumë të zbehet roli i Amerikës, ai e parshikon të zbehen në rolin të Amerikës, aq më shumë probleme të tilla do kemi me Izraelin. Izraeli gjithmonë më shumë gjendet i vetëm, por për fatin e madh në ditët në kohët e fundit, më fal, është shumë afër marrëveshjes me Arabinë Saudite, e cila u doj kam i dhënë. Përkohësisht dhe ndërkohë akoma janë në fuqi marrëveshjet që është të quajtur marrëveshjet Abraham që janë këto vendet më të vogla dhe që mund ta rivitalizojnë. Por në këtë moment është e pamundur. Absolutisht e pamundur. Dhe mos harroni për mbikëqyrjen e rajonit janë katër struktura. Është OKB-ja e para, Shtetet e Bashkuara me mandat, Rusia dhe katra është Bashkimi Evropian. Dhe unë besoj në këtë ekuacion tashmë do jetë jashtëzakonisht e vështirë e para që të katra të kenë legitimitet të ulen të futen, sepse Rusia i doli në krah me njëherë Ligës Arabe për krijimin e dy shteteve dhe duket që në sken po vjen prap plani vitit 67. Unë besoj lufta do jetë e gjatë, këtë herë duhet e përgjakshme, nuk besoj që parashikimi tyre tjetë kaq miopik, po dhe këtu duhet ndihmën e Benit diçka që më ka çuditur dhe besoj që poshtë Gazës duhet tjetë një sistemi tërë tunelesh, sepse është e pa mundur që ata të aktivizohen në mënyrë të tillë dhe kaq sofistikuar. Ndërkohë që kjo nxori dhe diçka tjetër që kolegët e huaj e kanë nxjerrë për shkak të informacioneve që kanë shumë të mira se ne, që duket një problem i madh i brendshëm i Izraelit. Sapo doja ta thoja, kam idenë që më tepër kjo ka qenë problemi i ortodoksëve izraelit që duke dashur të kolonizojnë pjesën e West Bank, kanë marrë gjithë dispozitivin ushtarak për t'i mbrojtur dhe këtu kishte mbetur një dispozitiv shumë i holluar në Gaza. Mos harrojmë edhe diçka tjetër. Para një viti, e këtë doja t'ju thoja, autoriteti palestinez që akoma e ka fuqin politike, diplomatike të jashme, por brënda nuk ka fuqi fare, sepse Fatah vetë është neutralizuar dhe janë shumë pak të shi në Gaza. Në West Bank, po jo në Gaza. Ka pak dhe në Gaza, Fatah. Po janë pazë. Pazë, po dhe ata mund të shfrytëzojnë në këtë rast për këshu. Griti një problem që mua më bëri çuditje, një përfaqësues e Izraelit që kishte qenë dhe dje, e dëgjova në intervistë, isha diku, e anashkalonte. Gaza ka probleme pa fund për ujë të pishëm. Dhe ata e shtruan në një konferencë shumë të madhe të ngrohjes globale që bësh pak vjetë mbas konferencës famshme të Parisit, që u bën angazhimet botërore për ngrohjen globale. Dhe shqetësimi ishte, nuk mund të mbijetojmë dot pa ujë. Dhe ju e dini, 80% atyre mbajnë mendima ndërkombëtare. Ata nuk kanë çat humbin. Normalisht, ata janë të vdekur, ndërmjet të vdekur. Dhe, në qoftë se do ma lejon edhe këtë, është e palejushme nga Izraeli, me gjithë ndihmën e madhe, me gjithë ndryshimin e konjunkturave, që po merë vazhdimisht hapsira me kolonë që u është afruar atje. U ka zvogluar komplet mënyrën e jetesë. Dhe fundit fare, në qoftë se do ma lejosh, një nga njerëzit më të afërt të Zotit Netanyahu, ju e dini që ai ka koalicion me dy partitë ekstreme. Ortodokse. Po, ortodokse. Bëri ataktin e pa imagjinueshëm para një viti e pak në Moskaboj që u fut në xhami armatosur dhe kështu.
jo e filloj sharoni atë muhabet. Më fale, po, duke ditur fuqin e madhe, peshën e madhe të Al-Aqsas, ndikimin shumë të madhe, keni drejt, atër është e pa mundur të bësh hapa të jari. Këto nuk janë vetëm naive, po janë dhe që së ndise. Dhe i gjithë tjetër, dhe po ma lejohet të është e fundit. E tre herë e fundit? Më falë. Kjo tjetë e fundit fare, jepi. E gjithë koha është për benin, pëstaj. Dhe këtu të edhe ndimën të uaj tonë. Brezi i Izraelit, ju e dini, edhe aktiviteti festivalit ishe një aktivitet ku gërshetosh dhe pjesa homoseksuale dhe tjera. Është një brezi cili është krejt shumë largë brezit të viteve 70. Ata që të merë një gjak në vetu, që po themi ati popullë... Është e vërtet, ushtria izraelite ka 50 vjetë që nuk përballohet me sfida serioze. Është zhputur jashtëzakonisht sensi dhe pjesa e kështu. Dhe këtu ndoshta doja edhe ndihmën e Benit për pjesën. Duhet të ketë në ADN-n e një populli të rrezikuar vazhdimisht. Atëherë, Ben, më falë se duhet të them këtë që pak në ky emision ndiqet në Izrael, sepse dje kisha i shefin e shtabit, zotin Bazo, dhe më erdhën kritika për emisionin kur unë thash që 19.000 palestinez futen në, për të punuar punë të cilët izraelitë nuk i bëjnë më, tha jo, po neve nuk i... dhe më thënë, kritika ishte që s'është e vërtet që ju japim punë, që si bëjmë, po në fakt e migrantët për të bërë këto lloj punë është futen, me gjitha të unë nuk e kundërshtoj se ai zotëria di më mirë, vetëse janë nga këta shqiptarë izraelitët që janë aty. Do më lejoni dhe diçka? Jo, janë në gjatësi vale me ju të lutëm. Pa. Më ka çuditur, nuk po e them emrin, një shqiptar hebre i cili konsideron të ata jo thjesht qytetar të dorës dytë që është shumë e rëndë, po njerëz që nuk u takonte të ishin aty. Okej, okay, megjithatë unë kam pasur edhe përfaqësuesen e shqiptar o hebrejve në Izrael dhe tha, ju them vëllezër me musliman, tha që nuk e kemi me muslimanët, tha e kemi me Hamasin gjithë betejën tonë. Kështu që shoqëria izraelite është një shoqëri shumë le të themi me ngjyra, shumë me ngjyra. Ke brenda ekstremistë, siç ke siç për shembull një ndë, ato që thon ushtarët që po shkojnë në pikat e hapjes, si quhet, thonë, neve do mbarojmë punë me arabët, pasaj do t'i kthehemi knesetit. Sepse ende, ministri brëndshëm i Izraelit nuk ka dalë që të lavdroj policët që rezistuan, sepse është i kraut ortodoks. Asnjë ministër ortodoks nuk ka dalë që të thotë na falni, ndërko Gantz, i cili shefi opozitës së majtë, ka kërkuar që në qoftë se do futem në qeveri, dhe është një ndër ushtarakët më të mirë që ka Izraeli, i shefi shtabit përgjithshëm, ka thënë të dalin ortodoksët nga koalicioni dhe pastaj mund të futem unë në koalicion. Ndërkohë, mos harrojmë që Netanyahu nuk i ka punë të mirë, po përsa i përket Gazës, unë mendoj gjithmonë që është një lojë edhe vetë arabëve që duan, e fuqive arabe që i financojnë, që duan një minë me sahat në Gaza, që ta plasin sa herë kanë, sëpse për shëmbull, paqa me Arabin që përmëndët juve, e duan base Arabo Sauditët, po nuk e duan disa fuqit të tjera që janë aty në këtë rajon. Kështu që prandaj ka vite që unë mbaj mend një fjalim të Golda, mbaj mend, e kam lexuar, një fjalim të Golda Meir, që thoshte pikërisht këtë, ju përdorin kundra nesh, jemi vetëmi shtetë në botë, thoshte, që kemi fituar 5 luftra dhe jemi të vetëmit fitimtarë që mbasi fitojmë luftën, afrojmë dorën për paqe. Dhe asnjëherë nuk na e kanë shtrirë dorën për paqe. Ju thoshte palestinezëve tekstualisht, kujdese po ju përdorin, do thua se ishte propagandë. Edhe kjo tjetra nuk është se kanë një flirë të veçantë. Megjithatë, duke ju kthyer prapë Zoti Quvo, gjithmonë si ushtarak. Hamasi u vërtetua që bëri një përparim, si qoftë nga ana e inteligjencës, qoftë nga ana e teknikës, futja këtyre raketave, një të tjetë. Është në gjendje të rezistojë ushtrisë izraelite? Hamasi pati e para ky ishte një operacion i përgatitur i shtrirë në kohë, në shumë kohë, në kohë zgjatje. Ishte një operacion i testuar në kohë, sepse ata raketat i hidhsin disa herë,
gjatë muajit, për vite e vite të tëra. Do të thotë që linja e furnizimit me armatime për Hamasin ishte në një farë mënyre linje pandërprerë, linje vazhdushme, sepse unë besoj që në qofë sa ta hodhen 4.000 nga këto raketat, s'mund t'ju e raketa, po leti themi raketa, me që kuptohet edhe nga publiku. Hodhen 4.000, besoj kanë dhe 4.000 të tjera aty brënda. Në qofë se ndërmorën këta 1.500 luftetarë të tyre me grupe të caktuara. Ben kam idenë që këto më tepër janë për mbjellur terror se sa kanë efektivitet. Nuk kanë efektivitet ushtara këto, janë këto predhër aktive të padrejtuara, po gjithsesi këta kanë armën më të rënda ata. Pastaj kanë raketat kundër tanke të drejtuara, predhat, predha të drejtuara kundër tanke quhen këto. Më tepër iraniane, nga Siria i kanë marrë, dhe kur them i kanë marrë nga Siria, Siria janë prodhim rus. Po. Dhe Irani ka i ka kopjuar o nga Rusi o nga Kinezi. Mund të kenë raketa kundër raketa supi të drejtuara kundër helikopterëve dhe avionëve që fluturojnë ulët dhe pastaj armët e kundër tanke RPG 7 apo dhe të tjera. RPG 7 është akoma efektive? Është shumë efektive. Është shumë efektive. Predhat e fundit kundër tankëve të kësaj arme janë futur në vitin 2000 në armatim të ushtrisë ruse. Po, më falë, kjo është efektive kundër koracës të tangut apo kundër zingjirëve? Kjo është efektive kundër koracës tangut, sidomos të luftën urbane, nëse do godasë zingjirin tangu është thuajse i vdekur. Atëherë nga ana teknike, predhat e reja të kësaj arme janë me në anglisht është tandem warhead. Pra ka dy me dy faza ka luftarake. Godet blindi raketë. Mbrojën dinamike, mbrojën dinamike pastaj aktive ajo. Erë. Dhe pastaj futet dhe përton në blindin e vetë tankut. Gjithsesi, ka rezultuar që në luftë urbane kjo është armë të mërshme, është merri i tankeve dhe i transportuesve blinduar. Dhe armatimet pastaj këmësorie Kalasnikov dhe Mitraloza. E gjithë kjo gjë, ky armatim, që nuk është shumë i madh, shumë i sofistikuar, shumë i rëndë. Këto predhë raketat që po e themi ne që ata godasin Izraelin, vendbanimet e Izraelit, nuk kanë vlerë luftarake. Kanë vlerë terrori, vlerë propagandistike, kundër civilve. Ideja është linja e furnizimit. Ata mund të kenë grumbulluar rezerva për një operacion të tillë, po sa do rezerva të grumullosh, pa pasur një linjë të qartë furnizimi, ata nuk mund të bëjnë dot gjatë luft. Nuk bëjnë dot gjatë luft, sepse le të themi një luftim taktik është mund zgjat disa orë, disa ditë, varet nga intensiteti i luftimit. Planifikohet 300 fishek për Kalashnikov. Një luftim taktik mund zgjat disa orë, nga një orë në disa orë, mbas edhe një ditë, mbas edhe dy ditë. Po gjithsesi 300 fishek duhet kesh sa zbën fabrikën mbarë. Duhet ke Po, par nga kjo aspekt, nga aspekti logistik, unë besoj që ata nuk i kanë kapacitetet luftarake për të bërë luft të gjatë. Por janë aty brenda popullsisë, në momente që dojnë mbaron municionet do përzihen mes të popullsisë. Mena, do të bëjnë një pyetje në rrosë. Nga ana taktike, ata patën një fitore, e kishin fitore, nuk po them strategjike, po fitore operacionale dhe fitore taktike, ama si e realizoj, e kapi mat Izraelin, dhe aty ku sulmoj, pati... Këtë pyetje do e të bëja, e kam ja bëra edhe dje Zotit Bazo, e ciku dhe Beni tha që nuk është më ushtria Izraeli dikurshëm dhe materiali dikurshëm i Izraelit që kanë qenë. Me gjitha të, një gjë bje nësë. Tashti, unë mbaj mëndë që në kohën tonë, se u bëm një qikë të vjetër,
kur kishe fest të rritej ga dishmëria, qametit i jep një dy topa halë, efektivi ishte i plot, nuk të lindë njëri të shkojë në shkje. Po sepse historie e luftrave, qoftë të hershme, qoftë edhe moderne, ka treguar që momenti befasis në fillimin e luftës është shumë i rëndësishëm. Dhe strategët tanë, ushtarak, të asaj kohë, po edhe sot, që në si ka sot, është relative kur flasim për sot, se kur them relative, kam parasysh kapacitetet e sotme. E dini shumë qartë që efekti i befasis strategjike shumë i rëndësishëm. Dhe luftrat në shumicën e tyre kanë filluar ditë fesa o ditë djele. Sulmi ka filluar o ditë fese, o ditë djele. Dhe prandaj rritësin dhe ata nga dishmërinë, ose të paktën nuk e ulnin nga dishmërinë. Më tha një oficer, dalonim në nga dishmërinë nëmër 2, ose një ishte gjendja luftës? Po, 2, mëse jo, po, 3. 3 ishte e sigur. 3 ishte e sigur. Tashti, ju thoni përse Izraeli u kap në befasi. Tashti, përse du të bërë pytja pëse Izraeli u kap në befasi strategjike. Dhe kur thuet befasi strategjike, ka të shtuar zbulimi strategjik Izraelit. Shërbimet e veta, këta Mossad, Shin Beti, zbulimi ushtrisë, Amani. Pra, kanë të shtuar këta. Përsa i përket zbulimi taktik, që e ka vetë njësia ushtarake, keni parasysh, Izraeli ka qenë 28 në këtë lloj gjendje. Ka qenë 1928 dhe pa dyshim janë lodhur. Nga nga tjetër, këta të Hamasit nuk kanë asë gjithë që atë humbin. Këta funizohen pa mbarim me element nga popullësia që vuon minimalja e fjales që po themun vuon. Këta të Hamasit funizohen pa mbarim gjithë të ditë të rinjë. Me material fanatik. Me material fanatik. Ka një urrëtie, ka një urrëtie që për mua është e kuptueshme, urrëtie nga dy palët, e cila çdo ditë shtohet, çdo ditë shtohet. Dhe kjo lloj urrëtie do të shuhet vetëm me marrje jetësh masive. Më fal, atëherë shumë gjëra taktikat. Taktikat e përdorura nga Hamasi ishin e para ishte befasia, që është themelore. Për mua befasia e një ushtrie apo një organizate që është nuk është në superioritet, nuk ka superioritet, që është në inferioritet si njerës, si në armatime, është themelore. E dyta, inovacionet e tyre, ata kaluan në disa pika, kaluan me parashuta, me motor. Kaluan në që përdorën shumë dronet, që kjo do të thot është mbështetje, asistencë dhe teknike, dhe në para dhe ushtarake nga Iria, Sira. Më fali, nga Irani, Siria. Qa nuk kuptonë ti kur Ministri Luthës deklaron që problemi Hamasit do të zgjidhim për 50 vjetë që vinë? Madhja e i tha, lindjen e mesme do të konfigurojnë për 50 vjetët. To janë deklarata në gjakëndetësie Sipër, në urrëtie Sipër. Keni në parasysh që kjeveria izraelite e para, nuk po themi të dështoj, po u kap në befasi të plot nga kjo gjë. E dyta, problemet e brëndshme të Izraelit, problemet e brëndshme të Izraelit u shfrytëzuan shumë nga Hamasi për të dhënë pikërisht të goditje. Por, kam përshtypjen që kjo ishte edhe një lloj ndime që bën këta të Hamasit ndaj Netanyahu. E shpëtuan ata politikisht Netanyahu. Një variant është që shërbimet... Izraelitët u bashkuan, se që ato bëjnë më pas kundër Netanyahut, askush nuk e di, po kombi, populli, Izraelit, u bashkua rreth qeverisë vetë.
Okej, okay, është kryeministri më i gjatë, edhe më së tepër se sa Ben Gurioni që themeloi Izraelin. Ben, deklarata e tyre, kemi parasysh që Izraelit nuk e vrasin shumë mendjen se çfarë thot opinioni publik ndërkombëtar. Deklarata e tyre që lindin e mesme do ta ndrojnë për 50 vitet që vijnë. Ndërkohë amerikanët si asnjëherë tjetër, as në kohën e luftës sot nuk kanë futur dy aeroplan bajse në mesdhe. Ndërkohë ka filluar përçarja në opinionin publik, po ta shohësh edhe mainstreami ka filluar vuajtjet e palestinezëve, më thash. Sepse palestinezët kanë një mbështetje të majta europiane dhe të majta ekstreme amerikane. Një mbështetje ideologjike, financiare. BE-ja deklaron që nuk do të ndërpriten ndihmat për rritjen e Gazës, ndërkohë që dihet që rripi i Gazës administrohet nga Hamasi. Që shikon ti? Shikon një përkejsim të situatës dhe doja dalin Amerikanët të mbajnë të bashkuar Europën krah Izraelit si që adolën të mbajnë të bashkuar krah Ukrajinës për balë rusëve? Besoj që dojët e vështirë. E pare që dojët saksoja ishte që ripi gazës në kote fundit mbajt më shumë nga agjencitë e OKB-s. Kanë akses më shumë. UNRWA është shimë është më efikase, themi, dhe ka një lloj mirëkuptimi si duket edhe me autoritetet e vendit. Por keni parasysh diçka që lufta në Ukrainë po e lodh jashtëzakonisht Europën. Kemi parë përplasjet e para në Europën lindore. Për sa i përket furnizimit, për sa i përket një lloj bllokazhi që duhet Orbani, Fico në Sloveni, Orbani në Hungari, nuk ka kthim mbrapa për Ukrainën, besoj. Okej, po. Dhe në pjesën që thoni ju me shumë kujdes, unë besoj që i gjithë faktori ndërkombëtar do afrohet shumë tek zgjidhja e vitit 67. Dhe patjetër Izraeli do i bëhet një lloj presioni. Për arsyen e vetme që shikoj një mobilizim gjithmonë e më të madhë që Arabinë Saudite të neutralizoj komplet gjirin. Dhe nga ana tjetër, Arabia Saudite ka nisur prej kohësh negociata të edine dhe me Irane. Dhe ky është një sens shumë i mirë të paktën për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të neutralizoj forcën e vetë në... Pa. Jo vetëm në lindjen e mesme, po deri afër lindjes largme, sepse ju e dini që një sfida koma me madhe që në apret është sfida e Tajvanit. Exakt, do të thënë vetëm Amerikanët nuk e donin këtë impenjim në... Kush do ndimoj? Dhe prapi kthehem asaj të zotit Brzezinski që thot, këto vënde gjithmonë do pjellin probleme në funksion të dopsimit të Shtetet Bashkuarat Amerikës. Dhe vërtet, Shtetet Bashkuarat Amerikës me gjithse demonstrojnë forcë, kanë autoritet të pat diskutushëm, por duket që nga koha në kohë ka një lloj bjerje e para nga sistemi demokratik që ata po përcjellin, vetë nga përplasjet e brendshme. Dhe dyta nga ato aleancat fluide që kanë pasur me... Ben, ndërkohë, shiko, flitet për një vend dy shtete. Mirë po, ki parasysh diçka, Izraeli është 20.000 kilometra katror dhe ka 8 milion banor, pra ka një dëndësi popullësie 4 herë më të madhe se sa e Kosovës, ku një pjesë e mirë është Shkret Tira. Do të thonë, ti kërkosh këti vëndi që lëshoi një tokë dhe Palestinës. Po. Në një kohë që Jordania praktikisht është një shtetë palestinez, sëse ka 65-80% palestinez. Libani është një shtetë gjusën për gjusën palestinez. Dhe më thonë, të gjithë të vëndet arabe i thonë, lëshoj ti një copë palestinezë, ndërkohë asë një për këtyre nuk i lëshon dhe një copë palestinës. Pa tjetër, po duhet të thojë diçka. Se mos po i kërkojmë ati që s'ka, se ne përmëndëm dëndësin e Gazës, po s'po përmëndim dëndësin e Izraelit, i cilës është e se ka të bogëllë. Të them një element, që pa në shkallojmë, është elementi asetik dhe interpretimit të dhjatës vjetër, që është shumë aspekt në Izrael. Pak vite më parë, prapë kur ka qenë zoti Netanyahu në fushi, ai nuk e di sa vjetë u bëtë është në fushi, ka pasur një lloj narracioni në Izrael, do arrim të imbarojmë
80 vjetët apo, sepse Izraelit e ke fundit, nuk e di as 80 vjet nuk kam mbushur si, si shtet. Dhe ky është një referim nga librat e shenjtë të tyre. Dhe përplasja e tyre, tash i kini parasysh, është përplasja edhe me pjesën e interpretimeve, sepse është një shtet i jashtëzakonshëm edhe përsa i përket interpretimit fetar, dhe këtë interpretim ata i kanë implementuar në çdo pjesë të jetës së tyre. Dhe unë mendoj që do ketë koka në Izrael jo thjesht të lëshojnë, po të bëjnë një zgjidhje për të ardhmen e tyre. Sepse unë besoj që në të ardhmen nuk do jetë kjo konjunktur gjithmonë e favorshme për, për shtetin Izraelit. Dhe është rrethuar nga vende jashtëzakonisht armiqësore. Kur të mendosh që edhe Turqia tani u bashkua mbasaj sa i përpjekje shumë të madhe që ishin shumë afër me Izraelin, atëherë arrin të kuptosh që ardhmja nuk është aq miqësore me, me ta. Dhe në të gjithë të koncept po them në mendimin tim që Izraeli tashmë me gjithë të keqen e madhe që i bëri Hamas, i bëri një gjë të mirë nga ana tjetër se e shkundi. E para, ashtu siç ndodhi në vitin 70 në luftën e Jom Kipurit, do i duhet të strukturojë nga fillimi. Ata bene e tha shumë mirë që të rish që nga viti 28, ata që ditën e parë të shpalljes pavarësis u shpallën luft vëndeve. Pa rreth, të rish jo, vëndeve i shpallën luft Izraelit, nuk i shpallën Izraelit luft atyre. Ata kan luftuar, ata dolen. Pa çka ata ja shpallën kurse këta luftuan, këta u hodhën direkt në teren. Do më thënë, ata bënin fjalë, këta vepruan. Këtu është paradoks. Ata i zulmuan, po e morën leht sulmin. Po, dhe, nuk është dhe, se i sulmoi Izraeli. Po, thjesht ata e morën lehtë sulmin, siç e kanë marrë gjithmonë. Po, dhe ç'a duhet të them, e ardhmja nuk është kaq dashamirëse me Izraelin. Hamasi bëri një gjë të mirë që e kujtoi. Dhe unë besoj që ju e that me shumë të drejtë pak më përpara që ai vend pjell këtë pjesën e ushqimit të terrorit, sepse duhet është një lloj ushqimi që ata ben, nuk e kuptojnë. Duhet të themi edhe ca gjëra. Po. Janë 2 milion palestinez në Izrael me të drejtë vote, zgjedhin deputet. Po, më fal. Në pjesën më të madhe tashmë atyre u kërkohet edhe mos të votojnë në Bregun Perëndimor. Atëherë, unë di që janë problemi. Atëherë. Janë ose eksaktësisht janë 1.600.000 palestinez, arab me të drejtat plota, për votim kanë deputet, kanë shumë deputet në Kneset, dhe kanë, dhe më thënë, e vetëmja ndalimi tyre është që nuk mund të shërbej në ushtri dhe nuk mund të zgjedhin degë sensitive si që janë informatika, inxhinjeria elektronike. Ka që është për jashtimi që u bëhet nga jeta. Për të tjera më thaj e kanë, dhe më thënë, kam frikë se, dhe më, për të hyrë, le të themi, brenda në atë që ndodh në Izrael. Kam frikë se kemi një pjesë intransigjente që për shkak edhe të udhëheqësve që ju intereson kjo konflikt i vazhdueshëm me Izraelin, nuk pengohet integrimi i popullsive izraelite. Izraelitët kanë shumë problem bombën demografike, sepse llogaritet që diku nga viti 2060-70 arabët bëhen barabar me në Izrael. Në Izrael. Brënda. Në Izrael brenda. Pa kështu kanë shtuar nga më fal, perëndimi po zgjidh shumë. Se po shohim gjithmonë anën e atyre arabëve, nuk po tregojmë mirëkuptim ndaj anës izraelite. Patjetër që po tregojmë pjesën e sulmit që bën Hamasi është i paimagjinueshëm. Po kaqë, kaqë, dy ditë mbajti. Tashti ka filluar fëmijët palestinezë, shikoj çfarë po ju bëjmë palestinezë. Ndërkohë, domethënë, më tepër kjo është pjesa bërtitse. Po për shembull ato bombardimet, neve e thamë, bëhen me teknikën e lajmërimit, trokitja në derë që quhet. Pra, lajmëron për para do bombardohet kjo ndërtesë. Jo kjo ndërtesë. Do ketë bombardime. Jo, jo. Do kjo ndërtesë. Ndërtesën. Unë nuk e di si është këtë radhë. Ai përfaqësuesi që mësova nuk më rezulton te kush. Ai përfaqësuesi është si të shkoj unë tashti në Greqi dhe të marr vesh se çfarë bëhet në Parga. Mira, ishte në ishte po bombave dëgjon në ishte në pjesën e urës. Unë nuk e di si thoshte po na sulmojnë dhe neve, kupton? Ky është problemi. Ku po sulmonin? Po sulmonin dhe kampin.
Atëherë, a i zotria nuk e di a janë brënda njërës në Hamasit apo jo? Ti më mirë se sa ne të dytë. Pa tjetër, po nuk e di më pak nësa që din Izraelitit që sulmojnë në atë pikë, dhe është teknika e lajmërimit. Prandaj edhe Hamasi tha, në qofë se nuk vazhdon të më lajmërosh, tha, unë do vras penjët. Unë do filloj të vras penjët. Pra e kanë këtë teknik të lajmërimit për para në mënyrë që mos vrasin civilët. Kjo lojnë mënyre ka marrë qytetarin atje, se bombardime ata kanë goditur edhe më para... Jo, nuk, ata nuk... Përpenqet, më falë... Nuk godasin me lajmërim vetëm kur ka personajët Hamasit, brënda ose udhëheqës të terrorit. Përpenqet është e tillë që sa sulme do bëni me raketa, aq do vrasim ne. Do më thëmë, për kaj sulme... Aq do vrasim në penjë. Kjo është pjesë e luftës psikologjike. Pa lajmërim. Kjo është pjesë e luftës psikologjike. Këtë nuk e kanë përkthyer. Kjo është pjesë e luftës psikologjike. Problemi mainstream. Ata Hamasit nuk e kanë problem këtë. Edhe Izraelitët ju pa përgjigjen u vranë 1200, le të jenë 1350, se heronjë tanë do jeni, tha. Kupton, kjo është gjithmonë kush i ha zemrën tjetrit, si quhet në gjuhën e dërraut. Ben, ndërkohë, ka pasur goditje me paralajmërim nga ana e Sirisë, e cila është një tokë që se kontrollon më askush, sidomos zonën kufimit Izraelit, dhe nga ana e Libanit, rrezikon Izraelit të gjendet në një luftë totale dhe ai ka kapacitetet që t'i përballoj. Çiko, natyrë luftës tashmë, sidomos në lindjen e mesme, kur shtetet e mëdha arabe janë tërhequr nga lufta totale, marrë shkas nga termi jotë luftë totale. Tashmë nuk mund të ketë luftë totale në rajon, në kufi me Izraelin, sepse luftën totale e bënë shtetë. Tashi mund të themi një shprej luftë totale hibride, luftë totale asimetrike. Natyre luftës në në atë zonë tashmë ka ndryshuar, nuk është më lufta që njohim ne, ose më mirë nuk është më konflikti, si konflikti në Ukrajinë. 73. 73, apo si që pëndot në Ukrajinë. Është luft me metoda asimetrike. Është luft hibride. Kjo pjesa e deportimit të këtyre grupeve të mirë organizuara dhe të mirë trajnuara dhe të mirë armatosura për natyrën e sulmit që bënë, është pjesë e kësaj metodës asimetrike të zhvillimit të luftës hibride. Gjithsesi, ata, me aq sa pashtë videot, e kishin mikse, kishin uniforma, me ato rripat që thonë Hamasin, po ishin dhe civil me armatim. Ata që janë me uniforma dhe me shenja dalluse, kanë natyrën e një ushtrie, në bazë të konventës Gjenevës. Këta të tjerët që janë civil me armë, këta pasta janë thjesht terroristë etur për gjakë. Kapacitetet e Hamasit, kur ata deklarojnë, vetë Izraelitë deklarojnë që janë sulmuar në 18-22 pika të ndryshme të në kufi, në kufi, të murit, së shkufi është murë, 8 metri lartë. Dhe thonë, kanë marë pjesë 1500 luftëtarë, pjesëtarë të Hamasit. Dhe unë mendoj që si ushtarak, tashme, që një ushtarak në këtë loj operacioni, për para ka hedhur 5% forcëve. Dhe këta 1500 ju hodhën, andë janë 5% e forcëve. Unë besoj që ushtria e Hamasit mund t'ja dhejnë 10.000. Por, në një teritor të tilë, te për të fortifikuar, 10.000 luftëtarë të stërvitur, të determinuar, në qikë më lartë se motivimi, se s'ka ku shkojnë. Abe, s'ka ku shkojnë. Të dorëzohen e din që janë të gjithë të vdekur, pra të determinuar, mund të hapin të lashët të mëdha trupëve Izraelite. Më falë, e thasha dhe njëherë që Izraelite nuk para, kur kanë interesin e tyre kombëtar, nuk duan të adinë që a thotë opinioni botëror. Në Fallujah, kemi pasur të njëjtën situatë,
2 milion banor dhe amerikanët ju hudhën me bomba me fosfor, e cila e bën Piazza Pulita. Rusët në Mariupoli të njëjtë gjë. Të njëjtë gjë. Me bomba me fosfor. Mund ta bëjnë dhe izraelitët? E kanë bërë tashmë, e kanë hedhur bomba me fosfor. Kanë hedhur bomba sot, në Gaza? Sot, sot. Kanë hedhur me bomba me fosfor. Nuk nënkuptohet dot rrafshimi që se po përmendim. Ne pra neutralizimi një objekti fortifikuar. Pa dhe atë... Bomba me fosfor. Emri modern i saj është air fuel explosive. Nuk është klasike me fosfor, por kur shpërthen ajo thithë oksigenin. Po, djegajin. Edhe djegajin prodhon fosfori është ndryshe. Fosfori është ndryshe. Po, shkakton djegje në trup. Djegje. Edhe kjo shkakton djegje se e çon temperaturën 3000 gradë. Po, fosfori është lëndë që shpërthen sina palmi, diçka e tillë. Kjo është arma, bombat e reja moderne, quhen air fuel explosive. Pra, shpërthen duke shfrytzuar ajrin si Nuk e kisha lexuar këtë lajm që kanë filluar të përsëritur. Po, është një pjesë e madhe e municionave, të artileris, të aviacionit janë nga kjo, se është pjesë organike e armatimit të një ushtrive moderne. Përdoret nga Rusët, nga Ukraina, si të sot, po përdoret nga Izraelitët. Sepse nuk kanë rrugë tjetër, po ju themë, që të ruajnë trupat e tyre, se që të vritën Izraelit mira, të nuk kuptonë pushtimin qëndre banuar, kur ke përpara... Vjetëmi i bëllan në luftën para 50 vjetë, të Jom Kipurit, që ishte një luftë frontali, me një ushtrit madhe. Po, ishte një plag e madhe për popullin Izraelit. Pa mendoni ju të të navrite ne 10.000 njerës në Shqipëri, që nuk kupton. Shplag e madhe. Ata këtë nuk duen të realizojnë. Nuk duen të pranojnë. Dhe në qovë se ata planet e tyre operacionale i kanë bërë me supozimin sa më pak humbje, sa më pak vdekje dhe plagosje, nën kupton këtë sulm bashkëqëndror hap pas hapi kundër rripit gazës. Nuk bëhet lafë në fusht hapur, se atje ka dhe hapsira, ka dhe lëndina, atje e kanë tanket, këta kanë. Bëhet lafë në qëndrat e banuara. Do shkatrojnë, pastaj do përparojnë. Po kur të përparojnë, do e të shkatruar dhe godinat në tesat, në të majtë dhe në të pjaftë. Êshtë si zjarri në një hamull. Të prezush hamulla, kur korret gruri, njëllën ato, i vjetë zjarri për plerim. Si zjarri që përparonë, dhe i sa e mbyllë hamullën. Në qoftë se unë besoj që ata po bëjmë plane për ta bërë shpejt të punë, se sa më tepër kohë kalon, aq më tepër opinioni botëror do të reagoj. Unë nuk jam dakord me ata që thatë ju që izraelitët nuk pyesin për opinionin botëror. Jo, kanë planet të tyre, kërë e kanë vërnë pikedën e? Pyesin ata, por po bëjnë luft me kohën. Që të afrosh 200.000 ushtarë, që unë prapë mendoj janë pak. Unë prapë mendoj janë pak për të bërë këto loj operacioni që ta azisojnë atë. Unë prapë mendoj janë pak. Êshtë operacion shumë i madhë logistik në ratë parë. Dhe tre ditë kanë kaluar, dhe tre ditë ata vetëm do të bombardojnë. Ska në rrugë tjetë. Ben, të qajmë halë dhe shfizit qikë. Rapë më ndja da i Kosovës? Po, jashtë e më njështë. Mua personalisht duke parë që nga formimi i kërëve më të lartë të këne dhe më poshë kam parë që kanë humnera shumë të ndatë të njërës problemet Kosovës. Dhe të ashtë i lirëshmëria i gjykimit vjenë sepse kanalet nërkomtare të huaj të japin këtë mundësi, që t'jesh në kanalet e t'yra përë. Po, dikush që është i vëmonë që në duhet i parëpri situatëm. E normalisht Shqipëria ka të reguar që ka probleme përse i përket njërës Kosovës dhe qasis në Kosovës. Për fatin e malë, sot mori fund që rezoluta është e përbashkët dhe shkone dhe me logikën e Kosovës.
Vetëm dhe në Kosovë më bëri çudi kur dëgjoj debatet për rezolutën, ka hapësira shumë të mëdha, jo thjesht mos njohje, po thjesht edhe gjykimin për një çështje që për ta duhet ishte vije kuqe, siç është vije kuqe Kosova për Serbinë, që të gjitha palët vërtet anatemojnë Vučićin ose nuk anatemojnë, po kur është puna për Kosovën, qëndrimi është gati unifikuar. Kosova është pjesë e Serbisë. Dhe kjo është shqetësuese. Po mendoj që personalisht, duke parë një lloj jo fleksibiliteti, po një lloj qasje gati servile me Bashkimin Evropian më shqetëson. Për shembull, do të sjell në vëmendjen tuaj qëndrimin e Ministrisë së Jashtme, e cila i kërkon Serbisë një hetim të gjerë për sa i përket ngjarjes Bajskës. Po Serbia nuk mund ta bëjë këtë, e para se nuk do, dhe dyta është një lloj hipokrizie diplomatike që ne duhet ta lëmë në këtë moment. Ashtu siç po vjen me Bashkimin Evropian që po zgjatet vazhdimisht, po priten masat në Serbisë, për fatin e keq, do vjen keq ta them që do zgjasin. Dhe është momenti të paktën që duhet gjendet një gjumë me Kosovën, dhe këtu çuditem që kjo pjesa kince nacionaliste në kene ka marrë kotë në përkraje të Zotit Kurti, ndërkohë që ati kërkohet që në këto momente që ka fituar jashtëzakonisht pikë dhe me të drejtë në disa aspekte, duhet ta kthej këtë në favorin e vetë, e para të detyrohet pala serbe ta firmosi zyrtarisht marrëveshjen e Orit edhe aneksin, dhe dyta të plotësojnë detyrimet e tyre siç duhet plotësojë dhe Serbia detyrimet e tyre, ta lëri Kosovën të angazhohet, ta lëri Kosovën që të punojë për pjesën e njojëve të më pastajme, dhe dyta përgjetur gjuhën për elementet teknik të thjesht që janë akoma pa u zgjidhur, është problemi i pensioneve, problemi të zhdukurve, që këtu na shkalohet gjithmonë, po ka shumë peshë në pjesën e Kosovës. Po. Dhe të gjitha këto Tirana në disa momente i ndjek sigurisht një shtet mirëfilli i integruar në Bashkimin Evropian. Por në anën tjetër dhe nuk mund të vësh faj shumë të madh. E para prej panjohjes, e dyta që enturazhi i qeverisës në Kosovë, më vjen keq ta them, është gjithmonë më larg Tiranës zyrtare. Dhe në qovë sa Austria me Gjermaninë nuk është dash bajagiko për të bërë, neve e bëm bas 15 viteve eksistencë të shtetit Kosovës. Në fakt dhe mua më bëm përshtypje kjo ftohje e jashtëzakonshme në gjithë dy dhe hekjeve. Dhe themë, qovë se më lejoni diçka. Ju kam thënë ka dalë një libër së fundimi i historisë i vilajetit Kosovës. Po ta shikoni me kujdes mënyrë e funksionimit të tyre nën perandorinë osmane, është krejt tjetër nga mënyra se si ka funksionuar vilajeti Kosovës dhe vilajeti Janinës, vilajetet bazë të Shqipërisë. Dhe vazhdimisht kërkesat për pavarësi kanë ardhur nga pjesa e Shqipërisë, ndërsa ta gjithmonë kanë qenë për autonominë ndaj dhe gjithë zhvillimet e tjera duket që nuk janë zhvillimet tonat të brëndshme në shumë momente. Ky është problem shumë i madh që unë mendoj bie një barë shumë e madhe historianëve të dy vendeve me metodikat mira që janë. Unë kam hedhur një ide, po zoti Gjufi në mendimin e tij thotë nuk është normale për Shqipërinë. Irlanda ka bërë një gjë të jashtëzakonshme. Irlanda, ju e dini, është një konflikt dhe vazhdon, po e ka të fashitur tani për pjesën e historisë vetë. Dhe një moment, historinë e tyre ja kanë lënë në shtjellimin e historisë të tyre. Tekstet bazë ja lënë ta bënë të Oxfordi, me mirë kuptim, në parlament, me metodikat shkencora, ata ofruan dokumentacionit, kuptohet dhe asistencën e tyre. Dhe unë i farë mënyrë në shumë momente mendoj që një rast i tillë joni vërtet mund t'i besohet një institucioni që është jashtë nesh, po për të bërë një histori e cila me metodikat mira në afro. Dhe këtu kam në kokë... Mos kalojmë, se jemi... Ata janë një randë, jemi në Balkan, të që s'ka... Ben, ka ardhur koha të rishikohet strategjia e mbrojtjes kombëtare? Kur po diskutonte kolegu... Ose strategjia kombëtare... Kur po diskutonte kolegu...
më fillova duke menduar për alternativat geostrategjike që kemi ne. Unë jam partizan i alternativës së fuqisë. Historia e botës kjo është? Kjo është. Historia e botës përmblidhet vetëm në histori me dy fjalë forcë pushtim grabitje. Forcë pushtim grabitje. Dhe kjo më duket një budallëk i madh, kjo që krenohemi se kemi pushtuar njëri. Fuqia më së pari vjen nga bashkimi politik. Se si do ta realizojnë shqiptarët bashkimin politik, udhëheqësit tanë bashkimin politik, unë nuk mund ta di, se ka shenja të mira, ka dhe shenja të këqija, gjithsesi çdo udhëheqës, besoj unë, dua të besoj fort që çdo udhëheqës i sotëm e këtë parim e mban parasysh, duhet ta mbaj parasysh, parimin e fuqisë. E vetëmja monedhë shkëmbimi në marrëdhëniet ndërkombëtare është fuqia. Dhe kur themi fuqi, është një sistem i integruar ku futet fuqia njerëzore, fuqia ekonomike, fuqia intelektuale, fuqia resurseve, fuqia territoriale, në fund fuqia ushtarake që s'është e fundit, por është vektorit gjitha këtyre që... Nga njëherë dhe le para, po... S'është e fundit është vektorit gjithave. Dhe nisur nga kjo, unë mendoj... Por, para kushti kryesor për fuqin, realizimin e projektimit dhe projektimit, realizimin e fuqis dhe projektimit të saj në rajon të paktën, është bashkimi politikë. Në historinë e shqiptarëve, sa herë që janë bashkuar politikisht, kanë pasur fuqi. Shikojnë në futbol. Skepse shkon më lart. Bashkojnë ekipet. Nisur nga kjo është koncepti. Fillimisht është, jo fillimisht, po nga A-ja deri te Z-ja është koncept politik. Strategjia. Pra, strategjia është koncept politik. Rishikimi i strategjisë së sigurisë së një vendi është i domosdoshëm në koha normale. Jo në një kohë të turbullt, jo në një kohë të turbullt. Për mua do të ishte bërë dje. Për mua do të kishte filluar dje. Sepse shenjat në hapësirën geopolitike të rajonit tonë, më gjërë të lindjes, edhe të lindjes të Evropës po flasë, lindjes tonë, dhe të zonës të lindjes mesme, janë shenjat të qarta që bota është futur në zonën e musoneve, të konflikteve, të shirave. Thënë për shikusin, bie furtunë, bravo. Furtunë, furtunë. Edhe... Ne duhet përgatitemi për këtë fortunë që në basë edhe nuk vjen. Po pse e bëjmë shpinë ne? Pse e bëjmë derën e blinduar të shpisë? Përse? Gje e parë që me ndonjë, edhe a i më i varfëri është të siguroj shtëpinë, të siguroj familjen e vetë. Këtë gje, në konceptin tim është, jo vetëm duhet, ne imi të vonuar në rishikimin e strategjisë sonë të sigurisë kombëtare, strategjia sigurisë kombëtare si koncept përfshin shumë fusha ekonomike, diplomatike, ushtarake, fushën e, kur them diplomatike, të aleancave gjitha. Edhe në varësi të situatave dhe në varësi të mundësive i jepen prioritetet këtyre fushave brenda kësaj strategjie të madhe, le të themi. Tashmë unë mendoj që prioritetit duhet t'i kaloj komponentit ushtarak të strategjisë. Ne jemi shumë vonuar, keni parasysh që programet
e rritjes së kapaciteteve ushtarake shkojnë në një vijë me programet e rritjes ekonomike, rritjes financiare, por varet gjithmonë nga vendimi politik. Të njëjtën gjë më tha edhe General Bazo, tha vendimi politik, por në fund vendimi duhet të bëhet edhe një strategji ushtarake. A ti shpëtoj një qikë dy të sopa bion, mund t'i marim sa të patruvuar vëndë. Unë jam shumë, duhet e kishim dje, ne duhet e kishim dje. Ne duhet e kishim dje. Edhe përsa i përket strategjisë ushtarake. Edhe më unë e shoftë të mirë këtë futje në rezervisë, po bëhet këshu, hajta bëjmë. Êshtë e cungë, për mua është veprim shumë i mirë, për mua është veprim shumë i mirë, rritja, ndryshimi i strukturës. Unë kam dhe japë mësim në akademin, në kolegjin e mbrojtjes të Ministrisë Stabit Përgjithshëm. Aty janë bërë disa veprime shumë pozitive në lidhje me ndryshimin e strukturës ushtricas me këto grup batalionet po kthehen në regjimente, po janë porositur armatime të reja, asimetrike, ju e kam thënë, gjithmonë asimetrike, sepse asimetria për ne është duhet të jetë vijë kryesore, për ne që jemi të varfër. Me gjitha dhe shqiptari, kur ka pasur qik vaj, ja ka hequr vetës, dhe ja ka dhe në pushtës. E vetë një gjë që ka mundi pak dyshime, është që kjo fryma politike e kësaj rishikimit strategjisë, është ende pasifiste, këtu e ka mundi pikën e dyshimit, i vogli dhe i dobti nuk respektohen. Të shkelin me këmpë. I vogli dhe i dobti nuk respektohen. E vogli Zvicra për respektohet. I vogli Izraeli për respektohet. E vogli ishte Ukraina në krasi me Rusin, po... Fitoj respekt. Po i qëndron dhe fitoj respekt. Pra, komponenti fuqis brënda elementëve dhe strategjisë ushtarake i duhet dhenë prioritet fuqis ushtarake. Kur shko në një sherë, je më rehat kur shoku jot është boksier, sësa është shkrimtarë. Quko, falemderit që ishtë sotë në mua. Andoni, falemderit që ishtë sotë në mua. Falemderit juve që në andoni që të natën e mirë.